momenti, ky është momenti. U kputa. Pra, më tregu pak si për skenën, pra Jonida goxha guximshme. Shiko, Jonida është aktore profesioniste, ashtu siç edhe unë edhe Ana. Edhe po jo, një gjë shumë se ne jemi miq edhe do të shkojmë shumë mirë. Një fëmijë dhe familjarisht. Po, po, na, po. Me rrobë të shtëpisë një fëmijë. Edhe një moment, po kur e bën disa herë një skenë, ti fillon edhe se edhe Jonida kishte siklet në fillim për këtë skenën, edhe unë nuk dhe ishim kështu si okay. Dhe, po u bëra parë, era dytë, era tretë dhe kur ai thotë, okay, edhe një herë, kur bëra shtatë, unë bëj të gestin në mënyrë pavetdijshme si një gjë kështu, okay, hajtë ta heqim edhe ta kam vetë. Dhe kjo më kap ke, Jonida më kap ke shpanë, thot, do, mire? U, fali, dhe. E se të nga të rëtë. Më fazë, u bomë si shvista si. Shë që ndodhin këto, mos keq kuptimet. E, kështë disa ka pasur të tila besoju, në? E, në, sa ka pasur. Në gjirimet backstage, Ana? Sa i që lonin gjithë. Ana? Në të rekom në një situatë të ndën. Më të thuash atë skenën të hot të këgrimi me Gjodën. Po, që një dhe Gjoda, si. Që u përplasën aty në për pasqyra. Kishim lën, ishte një pjesë që unë bëja dashuri me Gjodën. Në basi kisha bërë dashuri edhe një tjetër. Në basi sa po kisha bërë dashuri me Amosin? O, po, po. Dhe në moment, duke qënë se unë me Gjodën kam një marrëdhënie shumë të mirë, edhe më vinte edhe për qeshur nga gjëja që po ndodhte, sepse